Antari kryesis dhe zëdhënës i Partisë Demokratike Shqiptare Bekim Fazliu ka qenë i ftuar në emisionin Fol Tash në televizionin Koha. Ai ka folur për zhvillimet e fundit në vend dhe rolin e partisë së tij në këtë ngërç politik. Ish deputeti tha se Partia Demokratike Shqiptare do ta mbështesë çdo tentim për zhbllokim të krizës politike. Ne që moti prej vitit 2009, nësi kujtohet, kemi hartuar dhe Kuvendin Gjendror i Partisë Demokratike Shqiptare ka miratuar platformën e Partisë Demokratike Shqiptare, programin e Partisë Demokratike Shqiptare, të quajtur marrëveshja e re politik. Edhe atje është dalja nga kriza. Do thonë Maqedonia duhet të funksionojë si shtet i shqiptarëve dhe maqedonas. Dy shtyllat kryesore të kësaj marrëveshjes janë vendimmarrja konsensuale dhe normalisht edhe ajo ekonomike, dhe me thënë qeverisja ekonomike, me ndarjen e drejt buxhetit dhe normalisht edhe pikat të tjera. Gjatë emisionit, Bekim Fazliu ka treguar se si Partia Demokratike Shqiptare veproi në rastin e Brodecit. Zëdhënësi i Partisë Demokratike Shqiptare foli edhe për rezultatin në zgjedhjet e fundit. Përndryshe, emisioni Fol Tash me Venhan Ramadanin transmetohet çdo të hënë nga ora 21:40.